Kryeministri Rama në seancën e fundit parlamentare të këtij viti lajmëroi dy vishim të ndihmës ekonomike për disa kategori, si dhe ligjin për statusin e fëmijëve në përkujdesje të Republikës, që parashikon ndihmë financiare për fëmijët e dëshmorëve të ADHD-ut. Nënat me tre më shumë fëmijë në skemën e ndihmës ekonomike do të përfitojnë dy fishin e ndihmës. Vajzat dhe grat e dhunuara apo trafikuara, të gjitha nënat me fëmijë me aftësi ndryshe dhe po ashtu edhe jetimët që janë në skemën e ndihmës ekonomike. Në fokusin e kreut të Partisë Demokratike ishte çështja e inceneratorëve. Me të pandehur të njoftuar prej vitesh nga media dhe opozita që sot janë arrati në qofshin gjallë akoma e nuk kanë marrë plumbin kokës nga mafia e inceneratorëve. Dhe me një kokë turku që për ironi e kam bjemrin koka, që në fakt është bishti sepse koka është mrapa meja. Basha komentoi edhe situatën në Partinë Demokratike dhe betejën e tij me Sali Berishën. Ajo që ka ndodhur familjen tonë politike, ajo që keni parë, nuk është një proces delegjitimimi, po legjitimimi më i lartë, pastrimi i një force politike nga mbeturinat e komunizmit dhe të korrupsionit. Ndërsa ajo që ju jeni landfilli ku mblidhen bashkë interesat e krimit organizuar,